Zënës të dashur për shëndetje, sot në lëndën e tikut do trajtojmë temën shletuesit e internetit. Këtë temë e gjejmë në faqet 58 dhe 59 të tekstit. Në këtë temë mësimore, do njeni me programet kryesore të shletimit në internet dhe si të përdoni shletues të ndryshëm për të vizituar faqet e webit. Fjalet kyçe ose fjalet kryesore janë browser, Internet Explorer, Chrome, Mozilla. Shohim figurën e dhënë. Kjo figurë është homepage-i i një websajti për cilën folëm herën e kaluar dhe në një website thamë ne mund të gjejmë ose mund të bëjmë aktivitete të ndryshme dhe ky website është një website për fëmijë ku nëse e përdor ti mund të gjesh ose mund të përdorësh këtë aktivitete në të. Të lexosh për kafshët, të dëgjosh muzikë, të ngjyrosësh, të luash lojra e të tjerë. Por për të hapur këtë website, unë kam shfryzuar një shfletues interneti ose browser. Po çfarë është një shfletues interneti? Një shfletues interneti, web browser, është një program që të lejon të shohësh faqe të ndryshme në internet. Kur ti blen një kompjuter me sistem shfrytëzimi Windows, shfletuesi i instaluar në kompjuter është Internet Explorer. Si mund të hapim ose të përdorim Internet Explorer? Në fillim klikojmë Start, All Programs dhe më pas Internet Explorer. Hapet dritarja Internet Explorer dhe aty gjejmë mjetet e nevojshme për të lëndruar në internet. Për të mbyllur këtë shfletues, mund të klikojmë butonin Close në fund të dritares. Por Internet Explorer ka dhe ikonat bazë të tij. Cilat janë këto ikona? Kemi ikonën Back, ku ti mund kthesh mbrapa te faqja e vizituar më parë. Kemi ikonën Forward, ku ti shkon një faqe përpara. Kemi ikonën Stop, ku ti mund të ndalosh kërkimin. Kemi ikonën Refresh, ku mund të refreskosh të dhënat. Kemi ikonën Home, që është faqja kryesore e webit, dhe kemi ikonën tjetër Search, ku shfaqet kutiza e kërkimit. Por përveç Internet Explorer kemi dhe shfletues të tjerë të internetit. Google Chrome. Ky shfletues është një program pa pagesë dhe kushdo mund ta shkarkojë në kompjuterin e tij. Punon në sistemet e shfrytëzimit Windows, Linux, Android e tjerë. Shfletues tjetër është Mozilla Firefox. Edhe ky program është pa pagesë. Gjithashtu, ai mund të përdoret në sistemet e shfrytëzimit Windows, Linux, macOS e tjerë. Shfletues tjetër interneti është dhe Safari. Ky shfletues i takon kompanisë Apple. Pra nëse ti ke një iPad, ose një iPhone, ose një kompjuter Macintosh, shfletuesi i instaluar nga kompania është Safari. Përsa i përket punës me tekstin, do lexoni informacionin e dhënë në faqen 58 të tij, dhe si detyrë shtëpie, do të përgjigjeni me shkrim pyetjeve të dhëna në faqen 59. Miru pafshim!